Jo, fare se nga trohesh. Mos të bëj ignorant. Informacioni të tepër të... Ti të dëmton, e? Po, ti e në alfabet funksional. Funksionon... Ignoranca është po jetën. E vërtet është, është edhe bekim, thonë ca. Ka rase. Është lumturi, thonë ca. Po. Me gjithë fletë rrugën me vetë. Jo, kjo është histori tjetër. E ngatron pak diagnozën ti. Nuk e di pse ngatrohesh gjithmonë. Po sepse ngatrohem se kshu bëjmë. Je si hysaj para porte, nuk e di pse. Ja. Sidoqoftë, miq të dashur, do të flasim sot për kombëtarin, ta bëjmë ditë pushim nga politika. Po. Edhe pse edhe kombëtarja u kthye në çështje politike. Ramos i kishin thënë mos posto për ndeshjen se i çikters. Po, është ters. Është i çikters. Kudo që ka vajë ai. Ka ekip të futbolli, se kështu në shtetet tjera i ka shku marë. Jo neve. Po jo neve. Jo edhe shtetet tjera, kje që i ka shku marë. Ja, pra ne po them. Ka thyrë në këmër shejtani. Po që ne kështu e? Po dilë. Si është kjo punë? Dilë. Ku ka shkelur e në i vend mirë? O, e seriosisht, jam kurios të intervistoj Ramon, pa pysa e vuan këto faktin që e kërë? Ja. Le që jo, a i është mirë, pasur është, mirë i ka punët. Regu. I fuqishëm është, i pushtetshëm është. I pushtetshëm është. Nuk është e mungon ana monetare. Pse, ku ka lekë? Jo, nuk them që ka lekë. Mos fol ashtu për kryeministrin. Me rrogën. Mos fol ashtu për kryeministrin. Po rrogën me rrogën. Prandaj. Po sa ka të keqe, po. Sa ka. Megjithatë, ndërkohë që kryeministri jonë është i pasur dhe i pushtetshëm, Shqipëria të ardhurat për frymë ka si e fundit në Europë. Jo si e fundit, e fundit. Po po. Na, jo si. E fundit. E më mirë se thjesht marrim sa 1/3 e njerëzve normal. Ëh. Ne. Në mos jemi ne plejtan me pension në arroje. Po, sigurisht, sigurisht. Me gjitha të mishtë të dashë në tregur në pak përshtypit uaja për komtaren dhe në këto momente, gjithë shka ka ndodhur nga trajnjerit e lojtarë të rezultatet. Morëm një barazim shumë interesant me Kroacinë, dhe pse tifozët do donin të kishtë... Të fitonim. E meritonim fitonim. E meritonim. E meritonim. E meritonim. Shohim të referandë e parë se që nga thotë, alo mirëmëngjes. Alo mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje të mira. Më thoni. U gëzum një herë për kombëtaren tonë që barazoi, kishte dëshirë që të paktën të ishte një 2-1 ose 3-1. Po, edhe ashtu mirë është me një fjalë që një skuadër e fortë mund ta ndërtuar. Edhe për ballonë dhe jena shumë të gëzuar që e mori atë 2-2 të paktën. Po, fundi bukur ishte i ndeshjes. Dhe nëpërmjet kësaj, nuk keni pasur vetëm opinionin për kombëtarin. Mbien mirë shumë që ndjerrim pa njerëzit tanë. Po desha të them edhe një gjë. A ka mundësi që ne jemi të fundit sipas izatit që jena më të varfrit në botë? Ka mundësi. Jo, në botë jo, në Europë po. Nuk po dinë më një kur që të na japë edhe ne pjesën tonë. Në Europë po jemi në qikë keqë. Po. Në keqë jemi të në. Dhe desha të them edhe për këtë burin e Liza Spiropalit. Kush është? Edhe kjo vjedhë ka mëre? Salarioni? E? A, burri vërtet, thua? Po, marë burri e Liza Spiropalit. E? Ato se... Po të më bom e diti, kishë nashu i thesmilë, në qëmë se ka ngilë bashkë është në të masë. Po jo, më pëse? Po, për burri... Ta shdijon se për burra kanë bëllë të dreshin atje. Jo, a i vërtet. A i me letra. Kush? Po me letra, me letra. Burri e Lisës... Po dhe të temë që a si vjen turpa asaj... Asaj zagarjet që delim në fletë ati për Sali Berishën, ose në fletë për njënë e për tjetërin. Nese, si do si qofë puna, inshallah ka për t'ju ardhe fundit, në qofë se do t'gjallë Sali Berisha nga shpia. Po do dalje, do dalje. Po si du se di që kur do dalje, pa bërë që e fëtar nuk e di se si do dalje. Ato e majtëm që ti e në mrenë, ku polja e diramë s'kom të jetë me qa ka. Pra, pa vro e diramën kur qa s'banë. Ju përshëndes edhe shnet e jirë. E përshëndesim zotrin, ndërkohë, mi se dash të shumë në një zhvillim të vogël të fundit, po prap, shumë i shumë tuta i lajmi që jemi të fundit në Europë. Po pëse shë shumë? Të mendosh që kjetë e vënde si... Po ke Bosnjë në burë? Bosnjë? Qa? Bosnjë është ku e kume në? Mërde? Po... Në kene Uganda të nga Nika? Por e flasë në Europë, në Europë. Në Europë? Kjetë e Bielorus. Po... Ose ke rajonet e Rumanisto, Transilvania, Transistria. Por dhe ato më duket... Edhe Dracula është më i lumtur. Edhe Dracula që ka më mirë se të. Më i lumtur. Ati do të qojtë ju? Ku? Në Transilvania. Jo, sa tremet. Të rishë me Draculën. Do të tremet a ire. Gjinaf, se është atrakcion turistik, mos ja ngecëm. Dako, qëmi telefonat tjetër, alo, më mëgjes. Kjave, më mëgjes. Përshëndetje.
fesë e juve si gazetar edhe kombëtarës, mjafton edhe më aq mirë, do ishte më mirë, po më harrojmë gjithë se Kroatia është 10-a në botë, ne jemi 67-i në kualifikim, si mas grupeve. Mi ishte më fitu, po mjafton edhe më aq. Jo, Mario, një replik të lutem. Po, po, po. Kroatia shumë ishte 10-a, po kur u bën të 10-et ata ishte para 4 vjetësh. Janë 4 vjet më të vjetër, ata që ishin nga 36 vjetës para 4 vjetës. Ndërsa ne qëllojmë të jemi me brezin më të mirë që kemi pas në i herë, kështu që... Aja është shumë vërtet, se edhe unë kërë pas në eshen së gru, nuk e kam për tifoze, për Shqipëri në është ma tifoze, i thash kuja maj mija i në sa është i Real Madridit, për Luka Modrić. Aja kërë e vjetë e si ti mërë, a kuptet? Aja hume shumë topa Modrić, për shumë. Po, humi edhe bile dhe goli ishte si pasoje gabimi ti. Po problemi është këtu se sporti ne nga ka dhonë një dignitet si asë një parti, asë një qeveri nuk nga jetë reputacionin në Gjermani, përsa shumë kam jetu pak ku në Gjermani, reputacionin që jetë poplit qitar, pra që në kam njërës mirë, që në kam njërës mirë. Po, edhe tifozëria ka, kalë qënë shumë e bugur. Tifozëria ishte njërë perfekte përsa i përket... Ka i qënë, ka i qënë. Marranjes popull me popull, ne me italianët, ne me kroatë, se ne i pamë se për shemëll me anglesë fillon me karrika dhe deshe me nalon prap leja për mujen. Përse, ka qiste, unë faktike s'kam drejt me bubrejtje se s'kam qenë futbolista, s'po e kam njëtë topin që në ditet e përnaske, se ka qenë shehuj me të ndojt e që të tja janë asët, po më të hërë dhe të mi gjohë kam i thonë, të dhe atë futbolit. Ha, marrë mi në telefonin? Gjithë në të janë një investimi i publik shqiptarë në diasporë, jo i kampionatit shqiptarë. E vërtet është ka. Aji, kontare ajo në shmerit e prinderve emigrantë. Në fakt. Kontare ajo në shmerit e prinderve emigrantë, ka drejtë zotria. Më mirë ka qenë Tirona në baftit, se kontarja. Se? Me thonë drejtë. Tirona ka qenë prësmarit. Cile Tironë se? 17 nëtori. Qa brezit, qa vitër si? Me ma murë qa... Oke, fundi viteve të 10, fillim të 90. Oke. Ishin të mirë? Pëpse këta asë ishin të mirë? Mirë, bë, të fitoni, bë, bë. Këta ta lakim gojë njerë. Së është shumë e drejtë. E, fërtet, është me gjithë atë shumë e bugur nga që nga cëmë i zotreje me përmëndin e tifozve. Tifozve ka në... Edhe kur uzin serbët me anglezët, në polici serbët thanë, për fajt një shqiptare filloj shërri. Pse gjithmon një dërgatë? Po jo, pëse dojave vehedhin fajt gjithmon shqiptare? Po se ne bëjmë. Kujta, kujta... Po ku kishte shqiptare aty fare? Ku shta hajmëre? Kjo po, kjo po. Ku shta hajmëre? Kjo që ndronë, kjo që ndronë. Vazhdoj me telefonatit, alo, mi mëgjes. Alo, mi mëgjes. Alo, mi mëgjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Mi e the, por një kumëtorit, një heshtin apo kumëtorit në bëtë bukur, por përmëndinit të dy neshtit, si Italijë, si këtë fajtë kësori 4 jeri. Mëra më patë për mundësi me fitu, për në rrimet shumë vonë. Shumë vonë. Që e mu është nani e mas një fërët e të... Për dhe barazimin e morën kër i latë të lunë të e bitarë. Më i një kumëtorit. Sa i hini aj, i latë tënë. I bugu shumë. Futbolit. Dakor, do të referim derit e përshëndetës më të rinë. Shumë i bugre i Arber Hoxha, shumë i taj i bugre. Dori mirë. E i sarka hy, se e majnë në rezervë, dhe sa morë vashë. Vetëm që... Se hy e i? Mije që fut Hoxha në 3 minuta të fundit. Po, 3 minuta të fundit, kotë. Po, broja, që pëse se fut fare? Po, masë se ka pa. Broja ishte i vetëmi që mund të lunë të natëlojnë ndeshe me kundër sulmë. Sinon të lëtajnë të këtë tek. Se ka pa. E kiten se i gjatë është broja? E di. Po punër që edhe nuk e shëfë. Apo sërdi i zesh këtë shuaj, nuk e shmangë do të edhe... Ashti Bruno Regjis. Mëj madhë se Bruno. Mëj madhë, mëj madhë. Dakor, dakor. Se përmënd gjeti njërës... Kotë. Jo, pse i bëmë respektin atë... Publiku i ka... Aha, për respektin. Bëmë respektin. Shut out. Po sepse ata ne bëmë gjithmonë respektin atë. E kupta. Qartë. Përshëndetje doktorët Flavio, në një dosjeli, pa tjetër në mesajë këshu... Për futbol, mos frasin edhe? Gjes, o Flavio, e keni parë në qarkullim, ka më shumë taksisë e makinët qytetarëve, me keqa më taksista qunak e të tjertë pa aftë, falim dhejtë. Shumë taksisë ka. Gjenë t'i përdojë shumë, Adam. Qa t'i bëjë? Gjesi, o Flavio... S'kam fatë më marim. Përshëndetje doktorët Flavio,
kam dëshirë që partia ime të jetë transhemisfer. Oh. Po. Çfarë kam? Po jo transatlantike, po transhemisferike. E morë vesh. Po kështu kam në program që fëmijën e tretë ta bëjmë 100.000 euro. Dhe i katërti, 1 milion euro. Shi. Po. Doja mendimin tuaj si gazetara, fiton partia ime transhemisferike në 2025-ën, mendimi juaj është me vlerë veçantë për partinë time. Se ku do i gjej këto euro, mos më pyet se nuk di matematik. Unë them që pa gjë s'del. Pa gjë nuk del. Nuk del jam. Ora kush e vuri deputetë Flotra Atshkën në Raman? Vetëm i fjalimi i saj zjarr ishte i keq fare. Tjetër që s'maj më nga ajo. Kujtoh, kujtoh. Kujtoh. Mirë mëngjes, jeni të papam. Sa s'na kam pa? Në fare, asnjë. Ky hysaj, një herë uli kokën, herën tjetër hapi kamët. Qa është ky? Insoj si Edi Rama. Si. E kanë përndjekë atë të shkretin, unë i pari. E di, e di. Kotun, atë të shkretin, atë përse s'kam shkretu në gjysot e gjonave. Në gjonave. Nuk ka problem. E se kokën a uli si, huba! Se po këmët... E api. Dje, po ku të lë... Se ishte edhe ke goli tjetër që fluturoi. Më shumë për se kemi shpirtin e Costa Grillos aty. Është fantazma. Jo, pjesa më e tmerrshme ishte që e kisha harru Costa Grillos. Pjesa më e keqe ishte që shkoi ke tifozët sapo bë goli dhe me që unë dhe ju shpirt zemra kështu. Fly away. Po i ka vllai. I klera. I ekstra un bardh siç bën ditë. Po po e përndjekin edhe me atë videon ku bën të fushat për Partinë Socialiste. A po po. Ja kujtoj një. Edhe ajo i duhet tash në këtë moment. Ja kujtoj një. Po nejse e futbollisti kombëtarës nuk duhet. Nuk duhet për sënditur. Po nuk ishte me u marrë fushat. Me politikë. Hajde dhe këngëtarët se kapin e koncert. Po, kapin e lek, hajde. Sa të këtë hyza balluket me gjelë, do ham golin e dytë gjithmonë. Mirëmëngjes Flavio, po shoh me kujdes gjitha ndeshjet europiane dhe nuk po gjej dot një mbrojtës me instiktet e hysaj dhe kam dhënë konkluzionin që hysaj ka frikë nga topi, ama net flokët. Shikoj të kesh frikë. Edhe Genti ka kujdes me rak shumë flokët. Jo, unë të zgjat shumë. Ashtu ë? Po. Bisht edhe. Atë. Jo, jo pjesa që Silan është për. Si Silaj, jo, jo, ata harrojnë. Atë me telefonat tjetër, alo mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. M'thoni. Tani për kombëtare. Po. Ajo është vërtet, Flavio, që gabimin e parë e ka trajneri. Po. Sepse në ndeshjen e parë, sa u bë goli, i të rohë që në mbrojtja. Po. Dhe dyta, nuk duhet i vejmë fajë edhe hysajt, sepse lejtarë njerë jesh dhe gabon e bërë. Po. Nuk do të persekutojmë shumë. Jo, absolutisht. Kam bë gabime të tjera lejtarë edhe më të mirë. Ndeshje për ndeshje jo, po. Po të tregoj unë tani, Musa i kalon gol Gjermanisë, se ishin 1-1 e bon 2-1 në Gjermani. Po. Kështu që i kalon gol në fund parë, minutë në 88, pse do të themi ne që është portier i keq? Jo, absolutisht. A i ishin një nga portierët legendarë të Shqipërisë. Si që janë dhe këto dy tjerët, do bërë dhe i tretë dhe i katëri. Ti i ka i në vete. Të mirë shumë. Shumë. Tani, dalim këtë ndeshje dhe djeshme. Aja ishte një rasti që era topi e tjeti dhe nuk do të apese ku të ndate. Okay. A i pakten e justifikojt e boni dhe golin tjetër. Shku që unë i them që trajneri du t'i bëj i qitë më për para ndrimet, kër bën kundërshtari ndrimet... Aja ishte e volume shumë. Jo, dhe gjo, Flavio, di kërë ka unë. Kur kundështari bën ndryshime, ti do t'i përgjigjesh se zbërë. Dhe përshtatës, sigurisht, sigurisht, se ndryshoj shkemi. Përshtatës, unë nuk e shaj si trajnjer. Shumë shumë trajnjeri mirë dhe kemi fatin që e kemi. Unë them që ta kemi edhe për botrorim. Oke. Pra dhe. Dekor. Ta shi dhe të them për Edi Ramën. Pa ku shkoj Edi Ramët tërse, ku shkoj gjithani. Shik tërse i përhatë. E, edhe kur ka dalë, nuk ka dalë me kohë, ka dalë me kohëmë. Më kupto? E qartë, e qartë. Tani, flasim dhe i qikë për atë burën e asaj Lisa Spiropalit. Për Skënderbeu. Po të shkeni më më. Që ka pëse duka nuk vjeni linjë nga lojtë të mëni se binde. O, Flavio, më vjeni natë se hatë me Sali Berisha. Po pëse gjenë? Unë për i bëj një thirje nga ju sot Sali Berisha. Kur të dali, e kam thënë dhe herë dhe për e thënë dhe shumë, prapë.
të nxjerrë një ligj prapa veprues që nga 90-ta e këtej, kush ka punuar në administratën e shtetit, ti verifikohet komplet, komplet, pagat, që ka morë, që s'ka morë, që ka fitu, që s'ka fitu, si ka fitu dhe gjitha ti për dhogaritën e gjitha. Dhe gjitha të shqiptarë që janë pa punë dhe kanë makina luksoze, ti sekuestrojnë gjitha, pasurit. Janë pare tona, më. Prandaj, o flasim për futbollin, për vënë e punë. Po jo, atë shkënë gjitha, atë shkënë reflektorën. O, doktore, disë është më abedi. Jebi. Ne kemi njërës këtu që vinë të këplerat, më. Pash dje njëri në të duke hongër buke plerat, më disi merdhe, pa i dhash i 5.000 lekë që thash shka haje, më. Kina njërës që haje në të këplerat. Pamit rënda janë ato, pamit rënda. A, pra të shi, ne du t'i filmojmë ato që t'ja qëmë në Edi Ramës. Qoja sa dush Edi Ramës, edhe Edi Ramë Galibaldi. E kuptoj, zotëri. Dakor, falim dhe. E përshëndesim zotrin, ndërko, miqë të dashur, vazhdojmë tjera mesaje. Po të kujtohet ajo sekuenca, kur e godasin Erion Velijen me vezë, shikoni lëvizje dhe shmangin e ti, mos me e kap veza, janë njëta me hysajt. Ta socialistat nuk i ka pas plumi, jo më dopi. Bo. O përse se fosë në komptarë Velijen? Po fort Velija ja tere, për qërë forme fizike? Kuba! Fab, ishte shumë... Sportiv, dinamik. Shumë prej boksire. Po pse sa fuzon? Po Velia ka luajtur futboll shumë. O? Çu kalçeto gjëra po, po, agresiv. Mrena në zyrë. Jo, po ka plot fusha. Fusha ka, e di un fusha. Po nuk shkojmë dot unë vetë i gjend pjet. Nuk shkojmë dot. Unë nuk shkoj, nuk shkoj herë po. Po, në pozicion do. Pra, dakor, ju përshëndes o kampioner. Besi më shumë bëmë dorë nga kështu. Është vërtet. Për qefi shkujta ju kërkoj ndjesë kur shkruaj se më pëlqen shumë zonja Spiropali. Respekt të burra nderit. Po kjo, po. Qeshia. Mirë më ngjes, është Ogerta qeshia. Qineze. Dje... Lesë është qikë në stres këto ko. Pse, more? Imagino, mund të afusim burke dhe së pëjbët vonë një riu. Së po të reqa së vëmëndi si lajmë. Pse, more? Po sa të afusim? Për vjedhjet në pandemi. Kanë vjedh. Shumë. Po mirë në pandemi vjetët. E vërtet është, kam një 20 ministra janë aktualisht shëndetësie në burg, në botë. Mashallah. Në pandemija. Mashallah. Po prapë janë 200 shtete, 10%. Më shumë duen, më shumë. Më shumë, ha? Mirë më gjesë, djenë dojshëm dëshin e komptare son me interes, në përgjësi patëm impenjim, lëtarë, drejtusit, patronajisti, hysaj, prapë stonoj. Besoj se mos qënje në Hamburgë e Ramës ishte shansi djemve. Tani të mobilizohen më shumë lojtarët e Silvino që porri për gjumur gjatë ndeshjeve. Jo, më dje ishte më aktiv. Më aktiv ishte. Përshëndes tifozët shqiptarë, si dhe mos ata Kosovarë që nuk i ndajnë kësa e skuadrë, më nivell gati me satarë, e rëpërsejre. Kalofshi bukur sot nga bazën të Ramës. Shumë tifozë, Ramës. Me qëra fjanët e Kosovarë që nuk në ndajnë, po fillojnë vinë sa denoncime, këndi? S'po vinë si turista Kosovarë dhe... Si më vinë? S'po vinë fare. Dhe... Më mirë. Aha. Dhe ana duhet, dhe? Dhe Boshliku... Do shku në vinë fare. Ishte... Osnot e mod. Nuk kemi asë këtë numrojnë për 10 milion turista, se Kosovarët i numrojnë nga dyherë. Po, nga dyherë, po. Dyherë kur rinë, dyherë kur dalë. Një e kanë menje. Po fundjavat. Po. I kemi punët keqë. Edhe më duket se në Vlorë do jenë 12 muaj lango, s'ka asë 3 muaj lango. S'ka gango. Fare, zero. Mirë. Zero. Në lamë pa bukë. Ka shi... Në amë dytë. Po, mirë. I kanë vjetë mjaftu shumë. Mos të një zona Durësit i kanë rjepë. I kanë rjepë mirë. Që që një vit mund të bëjnë pushim nga legët. S'ka nevojë. Kësi të bëjnë pushim? Në nga bjenë u shkurët. E, le të bjenë, zëmënd. Ndoshta zëmënd. Ndoshta zëmënd që ti trajtojmë turistët me respekt si që një njëzore. Veçanërisht nëse flasin Shqipë, pavarësisht dialektit Shqipës. Flavio, mirë më gjesë, ty dhe doktorët komptarja mirë, por shqiptarët s'kanë shumë fatë sepse është grupi i hekur, i ferrit fare është. Por më mirë se ndihemi më të fortë, duhen disa zëvëndësime në kone duhur ditë mbar juve. Edhe për ty ditë mbar? E, zëvëndësime, thëtë. Se o dalën më të mirë ato. Mirë më gjesë, Flavio, këmëtarja jo në diasporës. Mund të përfajsoj më mirë diasporën se nga kampionati jo në asë një lëtarë. Dhe keqe e kësa këmëtarë është se ka kapë përfyti politika rilinda se për përfitime. Asë gjësë kemi, kanë për të shkatruar dhe këmëtarën e diasporës fatkesi. Shimore, që a këmëtare ka diasporën?
Po këta të gjithë diasporët janë. E di. Po. Qa flamuri ka? Atë flamuri një kemi. Atër? Mirë, mirë. Mirë, mirë. Produkt diaspore. Po, po, 100%. E po mirë. 100%. Mirë mëgjes kombëtare, përsa i përket dy ndeshjeve të zhvilluara ka bërë lojra të bukura me nivel të lartë, por çalojmë si gjithmonë të gabimet individuale dhe një rezistencë fizike e ekipit e dobët. Nuk rezistojnë deri në fund, po nuk ka... Si deri në fund? I bën gol minutë 95, tash i rezistencë... Nuk mund t'i hedhin shumë. Pa, kemi një gjonë, që po ngërëm gol në këpudën. Do dhjet një aspekt... Po jepa prapë e kundër të ndodhe ngërëm 2 gola për 2 minuta dhe prapë reaguam. Ndodhe herë. Mund duke se gabimin e bëjmë mas i bëjmë gol. A, mirë. Më e që ditë që bëjmë. Pra. Për të përmendur fenomeni Hysaj, ka që pas zëvëndësueshëm është ky, megjithatë i takon trajnerit se çfarë bën në punën e tij. Na ka mbetë ndeshja me Spanjën. Nëse arrin të marrë barazim do jetë fitore për kontatarin dhe do largohemi nga finala me dinjitet. Ç'a flet më? Të marrë lem. Me Spanjën. Po fitoi Spanja sot për shkakun. Me Itali. Po. S'ka nevojë për më shumë pikë Spanja. Po pastaj mund ta lejnë ishin lehtëshëm. Na na. E lënë të ati? Bishalla, ose. Dios mios, lutemi në spanjisht, gendi që të në ndimoj Spanja. Vazhdojmë i telefonat, alo me mëgjes. Mëgjesi. Përshëndetje. Tani unë do jap një opinion se ca gjera i kanë dhe specialistët në sundo. Pa tjetër. Pre, te, po ma rastin e Kroacisë. Po. Ndeshën e parë Kroacia ku lozi me... Me ke lozi me Spanjën. Me Spanjën, ura. Gjitë e Kroate, e mbytën Brozovicin se ishte lojtari me i dobët. Po ta vjerë e mendje dje, sa filloj pjesë e dytë, direkt dali që nëzori Brozovicin. Mm. Unë nuk e kuptoj e vlapë të Hysajnë se e mbanë këmë vla. Tani, ne nuk e hedhim poshtë Hysajnë vla për kontributit që ekipin komtarë. Nuk e, po Balliu është një lojtarë në Spanjë që losë zëndeshe e vla. Nuk e kuptoj dëtë. Edhe dje i ngriti kemë si balerin. Golet u bën kraun e tia. Vëllë se du të vëjë një tifozeri e tëra, vla që pagu nga 500 euro nga 1000 euro me pandeshën e ekipit kombëtar. Se kuptoj do të vla. Se Silvinho dhe nga natyra, si brazilian, këta i majnë dhe letë tjera të vla. Lozën bukë, po nuk më intereson loje bukëra, vla. Nuk më intereson rezultati, se një historinë e futbolit nge le rezultati, nuk nge loje bukër. Se marrë vesha, vla, pse du të vëjë këj popullo, vla. Pse më... O na morën italian telefon, ta ishin si pula fushë tha në futboll. Se valla ne kemi ekipin. Po ai tani vetë jam qefti. Po ndeshën e parë ishte për kritikuar Hasani, nuk e kritikoi njerëj. Tani ndeshën e dytë, se Lozi. Po ti e pe valla Hysaj. Po i ka valla nxire. Se na e prish bukurinë valla se mund ta kishim marr 3 pikëshin dje pa problem fare kishim kalu grupin. Çm pjesë parë. Çm pjesë parë valla. Mbaroj pjesën e parë, hiqja, ai duket ti nuk është në formë, ai nuk ka lozën në Itali. Kurse Balliu los. Los do ndeshën në Spanjë. Në vërtet. Sepse në fund fundit, ore, futbollisti losë ai sa minuta që sa minuta ken kam. Jo më çaj, gjithse këtu gjysmë ekipit tonë rin stola vllai shtetit. Nuk e kuptoj, gjunaf. Kemi hedhur 3 pikë kot dje, tani ka dhe një problem tjetër aty me brojën. Mhm. Nuk mund të shpreh edhe ai si e ka Idaku. Për manej, ky është një njeri me bole. Se Allah, vetëm Mane ka bole që ti ishte skandaloz, po ti ishte broja, ti e kishte hapësira. E qartë, faleminderit zotrin për telefonatën tuaj, e përshëndesim zotrin. Çati bësh? Çati bësh? Çati thuash? Asgjë. S'ke çaj thua. S'ke goj. Mirëmëngjes, sa për kombëtaren, duhet ikaj president se Lanam nuk kam parë gjithjetën tim në president të ri mas kombëtare, si një hall të madh do ta ketë zën. Bukuria mbrëm ishte një kryeminist shumë i thjesht. Bravo Albinit. Shumë i thjesht besoj këtë ashtu. Ashtu duhet të jetë. Megjithëse fjala ore një gjë mbori përshtypje më që se kisha parë. Mbas ndeshjes, me që ishte rezultati i mirë. Po. Në dhomat e zhveshjes kombëtares Duka dhe Fevziu. Jo re. Por emision? Jo. Aha. U futën çuna të gjithë djers gjithë sikletë aty të lodh transkripti. Këta dy. Bravo. Et aty. Et aty. Mirë, duke le kuptoj Fevziu është të dhe. I mori intervist, bërë një box pop. Jo, jo, ishte... Ishte thjeshtë se mundej t'ishtë aty të më dhe. Mundej. E. Ko që dance me... Qëlloj. Me dukun. Po. Po me që e ka klani... E. Komtarën është. Komtarja klanit gërë. Komtarja klanit. Mirë, jo jam në jo. Jo, jo. Mirë. Ne me... Ne s'kemi pun fare. Ja. Shri e kemi ne. E që di që bishte prapë? Shumë e bukur.
Çudi e bukur. Ja, çudi e bukur. Dakort, përshëndetje, ishte ndeshja më e bukur e kombëtarës, por nuk ishte mirë të kërkojmë ndaj fajtor. Kur humbim, asnjë nuk e bëri fajtori italian që ja dha topin me dorë sulmuesit ton, kurse Hysajin e poshtruan. Nuk bën kështu. E poshtruan. Pse e poshtruan? Po të shofësh mendjet kroate se që kanë bërë kroatisë? Qa, si janë mirë njohës ata ndaj Modrić që i bëri nën kampion bote, nën kampion e Europe. Po pse i bën copa, da? Pi kritik, po i kritik duhet bërë se të shi. Duhet. Në gjo, se e përdora diku në një ekran këtë. Edhe neve më shumë mirë, na thonë që vim këtu për ditë, po një ditë mos vim. Kërcat bishin nuk thotë njëri, hë se ka ardhur 5 vjetë në 6 mjesit. Në thonë, pse se edhe më punë, kështu që... Kritika nuk është se nuk shkohet borderoja, shafshaf. Edi vet pastaj reflektohet ajo aty. Reflektohet. Dhe është e drejtë, është thjesht loja që kemi zgjedhur. Mirëmëngjes një person si nuk ka dhëmshuri për fëmijët siç janë këto, si djalli Edvin e kompani duan plot, okay, agresive kjo. Ç'ke ke familje? Nuk më duhet kombëtarja fare kur nuk kanë bukë kalamajt dhe nuk po e shikojmë diën tan me sy. E më mirë se të fundit në Europë jemi nuk. Mund të ishim të fundit në Afrikë. Po. Ne, mund t'ishim dhe më kesa Afrika. Në Afrika... Falenderoni... Zotin... Ose të madhen... Po, Afrika bardhe jemi në... Që jeni të fundit në Europë. Se mund t'ishit në... Të... Jo, të paret në Afrika janë shumë lek, po... E, fundit në Afrika. Mund t'ishit në fundit në Globë. Po, se shte ajo... Azia ju glindore dhe... Ca ndej... E, janë sa vë ndej... Vazhdojmë i telefonat, alo mirë mëgjes. Alo mirë mëgjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, ndeshja që është më mirë dhe mbien keqë Shajn Hysën, Hysa i bani një loj perfekt, ja. Mendimin tim, fajn e ka pra një që du t'i që bozë dhe nësime në minutë në 60. E drejtë kjo? Du t'i kishe futur broje. O e si se fut broje? Edhe nuk do, nuk e mirë, është puna të është i smorë. Mirë thot doktori nuk do ndot. Po, ose se ka pa. Po, edhe ajo. Ose se ka pa, ka qenë fshehur, edhe duhej ma shu, edhe do kishin fituar pa u bëhu dy golat. Edhe Laçin nuk do kishe hequr në ato momente. Se Laçi ka qenë lojtari më i mirë gjithë ndeshjes deri në ato momente. Absolutisht. Deri në ato momente ka qenë më i mirë. Kështu që, po të them, Hysaj edhe Mitaj kanë qenë më të mirët. Po, Hoxhën, pëse e fëtë dhe 5 minutë? Ka shumë Hoxhën? Hoxhën, Hoxhën, Arber Hoxhën. Arber Hoxhën, shumë burë, Arber Hoxhën, do të kështë futur në duke eqë. Po, si më si ka trojë. Duke eqë Hasani. Po. Që me nime se nuk kemi një spërdashë, nuk kemi... Po, pa tjetër më, se qefi tifoz dhe i është, që të bëjnë edhe fanta të rënjenë. Pasaj, edhe... Jo bëjra mëjnë atë tjetën, si që edhe du të kështë zëmesu dhe atë, edhe për mendimit tim koqje i Kosovarit tjetër. Jo Aslani, kush? Jo Bajrami, i tjetëri, jo Aslani. Së pa kujtoj të shi, shumë një mesë, në emocionet. Që që kemi humër për fjet për, kemi humër që të meshim 3 pikin, edhe ishim të sigur, flistim ndryshe sot. Të sigur në 16-e. Dakor, faleminderit zotri për telefonatën. Përshëndetje, o urime dhe fitoret më tesh me kombëtarës nuk marrëve shumë nga sporti, po s'pash asnjë futbollist të skuadrave tona, po ishin të gjithë nga diaspora, urime me kombëtarë. Nuk ka, nuk ka. Ç'a di bësh? Se jo për gjë, po diku na thonë që do e bëjmë kombëtarën me kilometër zero, dhe me që do i rrisim gjithë filizat këtu. Ç'a fletu? Po. Tani mos të kemi Kosovën diasporën, ne jemi Kuthret Jameti. Jo San Marino, po kush është më dobë? Andorra më duket që kanë një peshkatar portier. Andorra. Andorra ka kryetarin e bashkisë mes fushor. Çunin gjajës vetësh. Po s'kan as ashtu në atë gjendje janë edhe ne, mund të kishim për shembull këtë gjë. Fare fis. Po, mund të kishim një super kontar. Çunë vendajës. Përshëndetje për ju më të mirët. Opa, opa. Je më i miri. Unë? E bukë kjo gjeketa kështë, e bënë dhe rock and roll, o? E bëjë kështë se rvapë. Ekspozon lërët e tua të shëndetshme. Fëqishme, po puna është që rvapë. Te kuptat. Kumëtarja me djemë të formum si futbolist jashtë Shqipëris, që lozën ekipe jashtë Shqipëris, me trajnjeri jo Shqiptarë, unë bashkimin e Europianës, një ndër 24 skuadrat më të mira.
kombëtare shqiptare e futbollit është shembull si duhet të kishim një qeveri të suksesshme, të kishim qeveri me djem të shkolluar, profesionistë në perëndim, me kryeministër më të suksesshëm prej tyre të provuar në institucione perëndimore. Demokrat Vaut Desit, kujdes se po vjen sezoni tretorit. Shiko. Ne ka mohabet kolegji këtu. Jo nuk. E ka provuar disa shtete Gento dhe ka funksionuar. Që çfar? Merr bashkombaset e tu më të arsimuar dhe më të suksesshëm jashtë. Po. Bën një qeveri kryesisht teknokrate. Po dhe. Edhe ecën përpara vëllai, shpëton nga bataku. E kush ta bëj? Shpëton nga pozicionimi shumë prestigjioz i fundit në Europë 1/3 të ardhurave. Shqipëria qëndron në fund me 42% mesatarës europiane nga 41 vitin e mëparshëm. Mashallah. Dhjetë ishin më mirë. Të fundit po me 41%. Tani jemi me 42. Kështu që pa shpëton nga kjo që nuk vdesin njerëzit nga uria, paktën. Se deri atje kemi vajtur. Jo, jo. Sa të ketë kazana plerëshe, nuk vdesin. Do gordi roza për kocka. Mirëmëngjes Syri, kombëtare Amir Barazimi, por gabim pati trajneri që ndryrimet i bëri shumë vonë, nuk aktivizoi brojën dhe nuk mund vendoset Asani përballë kundërshtarit trup madh. Është braziliane ti? Është një zëçmë më gjithë Flavë dhe Genti, kombëtare është digniteti një kombi ku luhet futboll nga të zgjedhurit e kombit, por molla e ka krymin brenda, dje theksova që Hysaj do luaj me kombëtare, media kryesore nuk e kishte idenë se kur do luaj futboll. Hysaj ka merit për kontributin që dha prap për klanin Duka. Dy golet e kroatëve ishin dhuratë e Hysaj, të fala për brojen. Vazhdo me telefonata, lëmë më gjithë. Si e regjia, qa për një shumë? Regjia, për në të kipë një thonë. U trëmë si Hysaj. Ska faj, ska faj. Vazhdo me telefonata tjetër, lëmë më gjithë. La vjo më në mëngjesi. Në mëngjes. Diskutoj për ndeshjen. Po. Po jam një amator futbolist në një moshë të thjerë. Po nuk e vë kombëtare sonë asë një faqë. Rajneri të pari vë faqë edhe Armando Dukës. Po së jo bëndë rrimi në minunën e 85. Bëndë rrimi në minunën e 85. Po, se di më ka kështë bëdhe në 90-ën, si që bënë italianët dojë për të fitu ko. Pa, kur ti ekipi kroat, të bënë minunë e 65, të bënë ndërrimi, po ti nuk i bëndo 2 ndërrimi, 3 ndërrimi, ne e kemi humur 2 ndeshe, kemi humur për Silvino. Më vjen kejta, themi ke humur në Silvino. Po, si ore, o, djemë të rinjë, po kishe hoxën, ishe taku, ishim ka gjem ka quna të të shkëllqyër. Po Hysaj, hizja të hizja, nuk ja blen ma e Hysaj. Po lua e futbolisë i mita 20 veqarë. I frikë shumë, e mire, i lartë shumë. Bani i të botës, i babi i shpatu. I bugu ishte shumë, le. Ha? Mita i super lojtarë, dhe aji. Ta në më vjen kej, bile për mua, aji duhet tjerë në këndër dhe pushës. Për mua. Po jam qikë futbolist amator. Me dy qëndërmbrojtësa, me Gjimshiti dhe Mita i në thua. Që dy që si... A e është ekzemplar, a është ekzemplar. I qetë, i ftojtë. Aku. A është ekzemplar, vetëm kërësimet e tja nuk paguen. Po qa bërë Silvinua në minunë e 85, a i bërë në minunë e 65, bërë në Kroatin në dërimi, ki i bërë në minunë e 85. Avarësi se në ndëshkuan dhe arbitram në shpi në ndëshkuan, ndash me Italit, ndash me Kroatin në ndëshkuan. A e duhet kishë marrë, dikin të kuqe do kishë marrë me atë shejtani në futbolisti që luan të Turqisa Arrova. Marrë dhe shejtani. Me manaj. Manaj. Dikin të kuqe kishë marrë. Me kuptaj. Për gjuna e kërë, mërë një trajnë e shqiptarë atje të betojmë, ngjelëm me dukën e me shejtan e të birit. Po nuk bëtu më vjen ke, jam pak intelektual futbolist. Po e ndjek futbolin në detaj, kur them e ndjek në detaj. Po nuk bëndërimi në moshën në këshu në minunet 85. Në moshën 85 isha. Kur ajë bënë tre ndërimi në minunet 65. Po bëni dhe ti për gjigju. E drejt. Dakor, të tëri, falim dhejtë shumë për telefonatën. Përshëndes. Përshëndetje, ndeshje Doli X.
Kujt i intereson më shumë jale, erdi dhe një mesaj nga Loto Lagjes. Nuk mund mungoj. Vra me X2. Nuk mund të mungoj. Si ishte kjo me X2? Gjonga. Unë di vetëm... Jam shumë banal në aftësit e mija. Mirë më gjesi. Mjesi. Të i pra mirë më gjesi. I thash po. Ashtu. Kam qenë 2015 në Hamburg. Që ke kënoj që do? Ja 9 vjetë në Hamburg. Këtu më kanë lindur 3 fëmijë, të trojnë. Mashallah. Isha dje në stadiumet djarin e madhë. Emocionet të pa përshkrueshme. Kur Kroacia e bëri 2-1, djali qau nga inati dhe kur barazuam, prap qau nga gëzimi. Fëmijët po i rris me dashurin për atë dhe, me gjithë se nuk e dija ja vlen. Sukseset djemve të qëndrojnë me këmë në tokë. Këta hajdutët të popullit dje hyni nga zona VIP, bashkë me familjet e tyre dhe shqiptarët paguajnë. Pa politikë nuk shtyhet. Mora vesh që Alibeju do lërë mandatin e do ta marrë ai kaplana i tenderave të Lalierit. Një amërzit shumë se kjo punë është ikën një lumë, më vjen një tjetër më lumë. Të fala Elisës dhe asaj Marasiliut. Të ka faj? Ta dojgjë analizën. Ja, kjo është analiza e shqiptarit të 2024-ës që ka kalu këtë dekadë në mënyrë të të meshme. Ka linë 3 fëmijë jashtë. Ata mund t'i qymë shqiptarë, më po. Po, në faktën... Qa ka bërë Shqipëria për ata tre? Shumë. Të. Shqipëria për ata ka lënë kokën. Ka lënë kokën. Kokën ka lënë. Kockat, përshëndetje Flavio, u habita mbrëmë atë gazetaren, ku ishe ti, nuk njite Gjimshitin. Pse bëjnë emisionën sport nuk kuptoj? Ska lidhë. Nuk është... është detyrim që të bëjmë gjithë emisionën sportit, të ta mbështesim gjithë kombëtarën. Dakord, mund nga trohet... Se nuk priten nga gazetarë dhe politikës të jenë shumë një të sportit. Dakord, në gjithë Flavio po i shohë me kujdes gjitha ndeshjet, po të kujtohet ajo sekuenca kur i gjuaj në Erion Veljet? Pa, unë a kanë quat videon. Ta shumë që i videon kur i gjuaj në Erion Veljet? E kemi në videon në repertorin ton regjia? Talështje, po. Se kemi e? Po talështje, po shumë. Më se s'ka ndodhë para 30 vjetësh. Tho ti, po shtë të regjia. Ta tentojmë një, ta tentojmë një. Një sekundë. A regjia, shef. Qive, qive? Opa, opa. Papagallo. Me NDI jeni, quna mosu panikojtë, shushi, lartë, shumë, lartë, lartë, shumë, shumë. Që sa afër ishte? Si... Talentër, talentër, simpatike shumë. Dakor, dakor, vazhdojmë i telefonatë, ndërko që regjia jonë në tenton të bëjë... Tenton. Qudira dhe mrekullira... Që nuk i bëndot? E kemi video, pa, e kemi pra video të shkretën, ha, jepe. Jepe video, ndërko që mirë presim telefonatën, alo, mirë mëgjes. Nuk i bëndot. Alo, mirë mëgjes. Dë punë. E a shumë. Nuk e u ala katër, nuk i bëjnë do të dygjërat dhe telefonatën dhe vidim njënë se... Nuk pa jo, i zonë jo të njëri kalohi. Epilepsia. Ishte një moment të krizë, ja një sekundë, rëgjë. Një sekundë, opa. Shë qa shmangi bërë, shë është... është atletë, ma atletë. Urdro, opa e para. Studio live. Së mërësitimi ne me regjinë, mërësitimi. Ja, opa. Topa, e sa tjetër? Do t'ketë bërë, o boxë o topa djekësë, nuk kam mundë. Ose ping-pongë. E ping-pongën të. Topa... Jo ndjekësi ishtë. Nuk e di vla që lojrë është perverë se lumë ti, vazhdo me telefonatë s'kam pun farë. A shumë, e? Farë. A shumë, e? Farë. Alo, mi më gjësë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ka të pakte 20 minuta që i vje telefonet. Po? E regjia, së kur këtë numërin temë, së kur ma blokonë, unë nuk jëmë komunistë, demokratë jam e i flakë. Edhe? Dhe shumë i zjarë për televizorin të ujtë, duhetëm. Qa do me thëmë kjo që ne kontrolojmë telefonatë? Në po tamë që ka me 10 ditë që duhet komunikoj me ju edhe shkojnë 10-15 zile, 20 zile. Dijon mua, mos e fillojnë në mënyrë të gabuar, më thuaj opinionit të. Të duhetëm, une vetëm kam, vetëm të gjyroj shëndet ty dhe doktorët. Edhe unë të gjyroj shumë shëndet. E përshëndesim zë tretë. Jemë partitë demokratike. Nuk e me dhe balin, u. Ne imi presim gjithë,
që të jemi të qartë, nuk kemi një filtër për telefonatat. Opinionet janë të hapura. E kam e linë, vazhdo. Sigurisht nuk kemi asnjë gjë me opinionet. Te faktet edhe mund na lejohet të ndërhyjmë se faktet janë fakte. Flavio, më bën çudi se çfarë temperaturë ka aty në studio. Ti je me këmish, Genti me xhaket. Genti ka temperaturë trupore pejapiku. Unë, po. I ftohtë. Ka mund vite me parë dhe synë. Se vaje dhe ku e këdhinë, nuk e... Unë? Kravatë, kravatë. Po. Kravatë të keqe, po, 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 po. Por, po. Po, po. O, po, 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 dhjo mua. Buongiorno, o trim atë syrit. Pa lara, bro. Beqik si trim, beqik si trim. Se bëjdo, nuk e di si është forma. Se di si është forma. As bësh gjasme sikur? Jo, jo, e tu bësh arbut tani. Si trim, si trim, bëj si trim. Trimi e merë në balë. Pse e të dhamë e në balë në kote? Shpresoj që Skënderbeu Spiro Palit mos tjetë në stadium e Spanjën dhe kemi për të fituar. Dakord? Në Spanjën është i problem në ullaj, po. Një mëgjes ishte Rama në ndeshjën e parë humëm, në ndeshjën e dytë ishte presidenti barazuam, në ndeshjën e tretë po të shkoj Berisha të fitojmë. Isha po mi më regullë, ti provojmë nga një ditë. Berisha të dali njërë nga arresti shpisë. Pasaj shkojnë. Përshëndetje, mi që në fjallë për Spiro Palin dhe futbolin, për ndoj sezon që në fjallë duhet aktivizohet me profesuse në femrave si portiera. Pse? Po kështu e të mendon kjo, pse? Nuk e di ku ka dasht dali dhe nuk duhet ta zbuloj. O një kokë mangu të i këmë të epër, do bëhet se be për në shqiptarët. Ashtu është. E kemi këtë tërës. Vazhdemi telefonat, alo, më mëgjes. Alo, Flavio, më mëgjesi. Përshëndetje. Shkemi mirë, jo? Jemi shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Po juve? Mirë, në unë flasë nga Shkodrë, po flasë pak nga të sferia, ku pra. Oke. Shkodrë Toske. Unë të pa të flasë atë që Shkodronë që dhe. Oke. Komtoja, Djeko bë një super ndeshje, sidomos, sidomos, për nga që i këra po në televizor, jo më atë që janë kënë stadium. Aj, Elsajt Fysa, është një djorë shumë i mirë, me një dëmë e kulturë për një mure, pa mërështë se qëfar mund kënë nga vua instiktivisht, atë të nësë të nga vure, sa të ashtë të redhë djeqë, dhe filloj të ikë refleksën, e së të dhja veshërë, në të tërë. Nuk e di pëse janë sërmu këtu, jo... Po... Jisa, jo broja, pëse së ndoj, pëse së mërë trajnjeri. E trajnjeri ko ata janë dvedat, do të marrë atë që e shëfë më atërshishme. Po, sigurisht, po edhe njerëzit kanë drejt, kanë preferencat e tyre, të shise, edhe kjo bëjë që këshumë më abet për qëmë politikisht korekt dhe me komptarën. Me komptarën, s'duhet jemi politikisht korekt. Të shi, se po përmejnë në gjithë, jo po Bagjo, jo po ku di gjënë së qëfar, plot lojtar që kanë bërë gabime. Kanë bërë, kanë bërë, po edhe i kanë masakruar, më s'bë një kota një. David Beckham mori një karton të kuqë, që i kushtoja anglisë shumë, për një të kuqë në mes të fushës, jo gol që do e këshin therë, po një të kuqë mori dhe ja bën jetën ferë mediat e lojtarët, sepse është dashuria që kanë njerëzit për komptare, nuk... Ta që edhe nga fëtën të duham, edhe nga tregojnë se si të duham komptare, në zbën sens kjo. Nuk ka forma. Dashuri, anë gjë. O Flavio. Urdhro. Në dashuri, edhe në pije, nuk i hijet kuj. Unë të du, sa du unë, jo sa dëndë të me doshtë në ty. Kërse me pije, sa du unë, jo sa dëndë të dëndë. Se gjove? Në dashuri. Kjo unë pësupër, jo jo, nuk do të gjithë, edhe po e përsërit e prapë nuk do të gjithë se është defekt teknikë, unë të gjova e vlerësova batutën, nda shurit dhe në pjesë, s'ka masë, la. Po, në fakt në shumë. E, shep. E, Machiavelli ka thënë luftën të ashtë një skalije. Pra ndaj, po të nda, kërë të trejë përshdesim zotrinë, në ne du kalim një shkëputit të votë s'kjë fare publicitare, se sa i përmënda pjenë, Gent Pietri ka nevoj për një Zoti Flavi dhe Genti, komtari e kualifikohet qëfar fitohet nga një pushua që vjen me buku me vete. Kosovarët, jo, ke shkruar një... Blasfemi? Një idiotësi, me thënë drejten, unë më falju nuk gjykoj asë këndë opinionin e ti, dojë për cjellë opinionin tënë dhe më lejot të them para prakisht që është logikisht e gabuar. Kosovarët vetëm e ka ndot plajët me mbeturina, më mirë mos vinë fare të unë djema, mos tishin ata, nuk do eksistote... Traqereku i hotele Vendurës, zotri. Shëngjini nuk dhe gjithëton të fare. Fare, si nosion. Do kështë vetëm Afganët aty me i tek hotel. Kështë që... Mos t'i bëjmë këto gafa. Edhe nëse e mendojmë, mos t'i futëm një rrugë separatiste. Se është idiotësi. Me gjithë atëm,
Ju nuk e mbyllët me këtë lojë mesajë. Ja. Do vazhdojmë deri sa më rregullohet shija. Zhvendet e kampionë kombëtare më dojë se totalisht është vetëm clearing lojtarët, një pjesë i zakonisht më zhiten kur nuk të rritë për të marrë pjesë. Clearing themi jo tamam se te kulla stadiumit nuk ka përfituar asë një metrë katror përveç Dallaverës. Pazari pisit ku përfitoj komisioneri Rama, mendoj unë. Sa për tifozët janë fantastik, mendoj se një sakrificë e tillë siç ndiqet kombëtare do ishte sakrifica jetës për të ardhur për votuar kundër këtyre çelësirave. Dakor, e katrorë çike politike. Po. Si i thonë. Aslani duhet bëj një kurs të Gjerdan Shaqiri, të mësoj se si gjuhet topi kur jetë tek për tek. Hysaj me zi pret fushatën të kapin e lekë në pëzëja. Kësa mirë, mirë. E mbali mëndat video në votoni Arushën, tamam patronazhist i regjur, okej. Okay. Flavio, po ne kryetarët që nga ka vendosur bashën në fshatra, si da ve halli, në ajpë një mendim? Në rinja do gujeni, ba. Do e ndajnë mëndin ata, o do bëjnë me partinë, ose do rëpashtojnë të rinjë me bashën, nësh? Ska rukë tjetër. Kalimera, po ai hys patronazhisti ja ngri prapë me skënve. Tani më thuaj, si da bëjmë ndeshjen e tretë. Don Gjono, Flavio dhe Genti, ne kemi humbur një 3 pikë dje, por ministeri duhet kishte bërë ndryshimet më përpara. Hoxha, Balliu, Muçi, Broja, por pse si fut këta amerikanë? I njeh gjithë bota këta. Nuk e di. Një bota apo